Një tjetër grup pezes financiare është mbajtur e fshet nga qeveria përveç malit të borxheve gjyqësore, që bashkë me 44 milion euro të rrugës Tiranë-Elbasan e 100 milion euro të kërkuara nga Kurum, arrin në 300 milion euro. Bëhet fjalë për borxhin e heshtur të zbuluar pak ditë më parë nga FMN në kuadër të procesit të kualidimit të borxhit total 12 miliardë euro që Shqipëria ka në institucionet e huaja bankare si kredi e blerje eurobondi. Në 4 vitet e fundit rezulton se qeveria Rilindja nuk ka shlyer 60% të kontratave të tenderëve të punëve publike kombëtare e investimeve lokale të bëra nga bashkitë me fondet e buxhetit të shtetit. Sipas të dhënave, janë 710 biznese të vogla, të mesme, të mëdha, por dhe subjekte persona fizik, të cilët kanë marrë tendera nga kryeministria, ministrit, prefekturat, drejtoritë qendrore dhe bashkitë, por nuk kanë marrë pagesat që u takojnë. Në 4 vitet e fundit janë 12.980 kontrata punësh e shërbimesh të palikuiduara për mungesë buxheti, të cilat qeveria i ka ngurtësuar pa afat për shkak se as vet nuk e di kur do akumuloj fondet për t'i paguar. Nga këto, 5.300 kontrata janë për punë shërbime të kryera me proces përshpejtues gjatë periudhave parazgjedhore e në momente protestash sociale e kriza shkalimtare të qeverisë, nga të cilat afro 40% nuk kanë qenë të planifikuara në buxhetin fillestar vjetor të shtetit. E megjithatë, janë përfshirë në planet investuese me vendime urdhra të veçantë deri edhe partiak, por me aplikim teorike jo faktik të fondeve, manovër propagandistike që ka krijuar këtë borx stok, që sipas informacionit thuhet se kalon vlerën 300 milionë euro. Në mos nga kjo qeveri, ky borx do paguhet nga qeveria pasardhëse, siç bëri qeveria Rama pas 2013-s me borxhe të tilla punësh elektorale të krijuara e lëna stok nga qeveria Berisha. Është detyrim ligjor ndaj kompanive me të cilat qeveria ka lidhur kontratat për punë e shërbime publike në planin kombëtar në përzona, por me marrëveshjen dypalshe që në këto borxhe nuk do aplikohet detyrimi shtesi kamat vonesave. Por qëndrim tjetër ka mbajtur qeveria ndaj pagesave për PPP-t dhe kontratat e tenderëve që ka lidhur me oligarkët e bizneset klienteliste dhe familjar të kupolës së pushtetit e politikës. Në regjistrin e transaksioneve që bën thesari i shtetit, konstatohet se ministrit, drejtoritë e pushtetit lokal kanë paguar rregullisht në afate në masën 100% detyrimet ndaj përfituesve të PPP-ve e oligarkëve, duke u shlyer plotësisht edhe vlerën 20% të VSH për rimbursimin e faturave tatimore. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.